Ka thonë Muhamedi alayhi salam, kur qohet dikush prej gjumit, le të pastron hunën e tina, për shkak se këtu flan shejtani. Kur qohet mëngjes, kur do që qohet prej gjumit ditës, natën nëse qohesh prej gjumit, e pastron hunën tane spaku një herë deri në 3 herë. Kështu. Me dorët e djathtë e fut ujin në hunë, me dorët e majtë e pastron. Edhe një herë. 1 deri në 3 herë e pastron. Për shkak se këtu flan shejtani. Unë po ju tregoj një rast kur më kanë në pushim në Kosovë, kam pi duhan në vendin ku kum nejt, edhe jo më ra me flajt, edhe nuk më marrë ke gjumi prej kollit, edhe mu kujtu ke hadith, e uqova e praktikova, edhe flajta me njëherë mas kësajna, mu n'hal kolli edhe flajta. Dikush mund me thonë, të ka kanë prej duhanit, jo prej shejtanit. Unë po të tham ty, unë nuk mujta me flajt prej kollit, uqova e praktikova një tradit Rasulit alayhi salam, edhe flajta, do me thanë, qëllimi jam o arrit, a o kanë duhan a shejtan, qëllimi jam o arrit, me praktikimin e traditës Rasulit alayhi salam. Kjo qëllimi jam edhe kjo u realizu. E para, e dyta, t'ja kujton që shejtani flan mi alt, po në qësi, kështu që ti praktikohe, mere hajrin për këti hadithi, e lero prej debateve të kota, jo kështu, praktikohe, përfito për shnetën tanë në dunja, edhe përfito për sevapet tua në dunja në heret, kjo qëllimi. Për tjerat mos u merr me to. Kur një medikament që e merr, ndodhet që ai medikament e ke marr për kolitje, ai të shëron edhe për do probleme tjera. Mi po ajo t'ja u kanë, ja ke po hajrin edhe kaq, mos diskuto ma. Dhe për fund, nëse dikush mendon që kjo është WC, WC-ja është ndame për kësajna me muri.